Përshëndetje njerës, unë jam nës muzik. Sot kam një tregu qysh me i vëgatit për një biti në mënyrë shumë shpejt. Qa bojmë e qesëm bitin të një track. Edhe tash e ngojna njëherë qysh është me vëgale. Peni një paka shumë, s'pengojna ma shumë puna që mos me marrë copyright. E përdorim pluginin Fruity Stereo Shaper. Dhe që bojnë këtu e qesëm një analt, një poshtë, një analt, një poshtë. Ose mojnë me qitë këndër tënë, të më thonë një poshtë, një analt, një poshtë, një analt, nuk ka rëndësi këtu hesh. Në kujnë edhe njërë pa. Baby, I'm not the one for you. Edhe me të. Të më thonë përbani me ngu edhe pak pri vokalëv. Këto njëhem puna që ka përdor artisti reverb, dyko është e përdor edhe delay, monomonia dhe ato. Edhe që ka njëhet jetërsen, njëhen back vocalet, për shumë si dëmës në refren. Po nëse një të e përdor jo këtë metod, nëse jo vinë të me thonë instrumentali për me bo cover ose diçka tjil, kur të kënoni jo për shumë, Masanena, qëto back vocalat e këti e qëto reverb e këto nuk njën hiq. Si do më thonë janë me zonë shumë tëllë. Mojnë me përdore dhe do më thonë EQ, paka shumë për minol dhe frekuencët taktume. Ta shumë vare që a përdore ti që shtek. Po do të më tregu i kujdes shumë se Masani dhe mërë me prish dhe më thonë bitin. Do të bita jo hiqet kick, do vjo hiqet bossi. Nëse ke lidhe me muzik paka shumë, mërësh me gjithë BPM me kongës edhe mi rikryu për shumë në gjëms, është diçka thjesht e kryu për pako. Nëse pra, kjo ke videoja për sonte, si shpeshin është ora 4:38. Më njës, halos këm fjetë. Të punon të projekte. Së shpejti të dalin të kanë, të kavera, të tutoriala. Jumë të punon në stop. Pra, kjo ke video për sante, fëndesh shumë që më keni njëk. Ju lutë në bani subscribe, të shone notification on. Bani like, comment, qa dhe në me po në video në ashmë, edhe peace.